Kjo që kaloi ishte një javë shumë kuptimplot në rrugtimin ton për Shqipërinë që duam. Letra e Komisionerit Europian, Johannes Hahn, drejtuar qytetarëve shqiptarë, ishte një moment kulmor i marrëdhënieve të Bashkimit Europian me vendin e me popullin ton. Komisioneri Hahn, mos e harrojmë, është njëkohësisht dhe zëvendës president i Partive Popullore Europiane, një familje politike me peshë të madhe në Bashkimin Europian, e cila u angazhua më parë përmes presidentit Doll, kryetarit të Komisionit jashtëm të Parlamentit Europian David McAllister dhe vetë komisionerit Hahn për të bindur parti mike, Parti Demokratike, të kthehet në rrugën e arsyes demokratike. Por tani më nuk ia vlen zgjatemi shumë me atë që iku dhe me arratisjen e Partisë Demokratike në rrugën e vetë shkatërimit. Ia vlen po flasim për rëndësinë e letrës komisionerit Hahn, drejtuar shqiptarëve, si shprehje pasni ekuivok e vullnetit të Bashkimit Evropian për të mos lejuar ngecjen në vend, apo kthimin pas të Shqipërisë në rrugën drejt çeljes negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian. Dhe dua t'ju them se jo vetëm në letrën e komisionerit Evropian, po në të gjitha kontaktet me Bruxellin, Berlinin, Europën në tërsi, mesazhi është shumë i qartë. Reforma drejtësi, zhbllokimi vettingut, vazhdimi vendosmëri i reformave që bëjnë shtet dhe kursesi jo sjellja e papranueshme e Partisë Demokratike me zgjedhjet do të vendosin fatin evropian të Shqipërisë. Bllofi i Partisë Demokratike me idenë e marrë se po nuk hyri PD-ja në zgjedhje, Shqipëria do të kthehet mbrapa, e do të mbetet vetëm, nuk ka funksionuar. As brenda dhe as jashtë vendit, jo. Brenda vendit PD-ja po humbet terren në çdo orë që kalon. Vetë demokratët e thjeshtë, e të arsyeshëm, qytetarë që duan shtet, drejtësi, siguri e qetësi, po e braktisin leadershipin e tyre të verbër dhe nuk kanë ndërmend të japin asnjë lloj mbështetje aventurës së turpshme të destabilizimit, për cilën fatkeqësisht mbeten të angazhuar një grusht politikanësh në bunkerin për plasmasi dhe një tuf inat qinq e thashe theme gjinq profesionist katundit ton mediatik. Dërsa, jashtë vendit PD-s janë prerë të gjitha kontaktet serioze. Leadershipi asaj partie i ka humbur të gjithë miqt e partnerët dinjitos të Shqipërisë, përfshirë dhe miq serioz të zgjatës europiane që nuk e kanë lënë kur PD-n në balë. Askush më nuk merret me PD-n e ngujuar në mes bulevardit nga frika e drejtësisë dhe s'ka mbetur njeri, forcë politike me peshë në Europë apo kanceleri europiane që nuk e ka kuptuar plotësisht tani më se PD-ja sot është barrikada e fundit në mbrojtje të sistemit vjetër të korruptuar të drejtësisë. Kush mendonte e propagandonte marrëzinë se pa PD-n nuk ka zgjedhje në Shqipëri, ka marrë përgjigjen më të troçt që Europa e Bashkuar e demokracive funksionale ka dhënë ndonjëherë në një situatë ndezur politike në Shqipërinë e 27 viteve të fundit. Demokracia është mundësia e gjithkujt për të marrë pjesë në zgjedhje, por kurrën e kurrës nuk mund të jetë shansi i askujt për të marrë peng zgjedhjet. Një parti, që edhe partia më e madhe e opozitës, nuk mund t'i thotë kurrë as popullit dhe as botës se o ikën qeveria pas zgjedhje, o zgjedhje nuk ka pa mua. Por qëndrimi i prerët tani më në blok e i panegocjueshëm i Bashkimit Evropian në mbrojtje të zgjedhjeve të 18 qershorit ka edhe një arsye tjetër shumë të fort. Europa i ka vlerësuar dhe i konsideron si arritje reale në rrugën e shtetbërjes, reformat dhe efektet e tyre në këto 3 vite gjysmë që ne e qeverisim. Kuptohemi, qeveria jonë nuk është as pa meta e as pa dobësi, por është një qeveri që respektohet sot nga të gjithë, sepse të gjithë kanë kuptuar që ne përpiqemi shumë, jemi shumë serioz dhe të vendosur, luftojmë me vizion dhe me këngulje të madhe të bëjmë shtet. Dhe mbi të gjitha, nuk jemi lëkundur përballë asnjë reforme sfiduese, që nga reforma drejtësi, drejt tek reforma administratës publike, e me radhë në gjithë gjërsinë e harkut reformave të zvarriture dhe të lëna gjithnjë për më vonë e për më vonë e për më vonë gjatë një çerek shekull. Ne i kemi dhënë Shqipërisë një dinjitet dhe një rol të gjithpranuar, si pozitiv në marrëdhëniet ndërkombëtare, duke filluar nga rajoni ynë, ku kemi ndikuar fort
për krimin e një atmosferë të re, aqe e bashkëpunimi. Ashtu si kundre kemi bërë qartë për të gjithë se prapambetja e trashëguar, varfëria, apo problemet e tjera të vendit tonë në rrugën e zhvillimit, nuk janë dhe nuk e pranojmë në asnjëherë si të bëhen arsye për të trajtuar Shqipërinë pa respekt. Sigurisht që respekti një vendi fitohet dhe forcohet me punë e me rezultate, jo me gënjeshtra e me arrogancë, dhe ka ende shumë më shumë për të bërë edhe në këtë drejtim. Shqipëria që duam është ende largë Shqipërisë që kemi, edhe në arenën e politikës ndërkombëtare, rajonale e më gjerë. Por, puna dhe rezultatet e deritanishme na kanë dhënë një kredi të rëndësishme besimi në atë arenë, ndërkohë që fillimi i zbatimit të reformës në drejtësi, me zhbllokimin e vettingut, do të na japë të gjitha kredencialet e nevojshme për të ulur në tryezën e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian. Ajo që ka PD-ja dhe propaganda e shfrenuar e gjuve të shturura nuk e fshejnë dot, është fakti i thjeshtë që ikja e asaj partie në drejtim paditur do të lexohet për ditë e më shumë nga shqiptarët dhe nga miqtë e partnerëve ndërkombëtar të Shqipërisë si pasoja më kuptimplot e reformës në drejtësi. Sepse në fakt është komplet e tillë. Po të mos ishte frika e madhe nga drejtësia, PD-ja as nuk do të çonte ndër mend braktisjen e parlamentit, bojkotin e zgjedhjeve dhe aventurën skandaloze të destabilizimit të vendit për të bllokuar zbatimin e vettingut. Dhe ajo që ka gjithë ky konvulsion vetë shkatrus i tregon Bashkimin Evropian të rregjur me eksperiencat e çuditshme të shumë vendeve ish komuniste, është e vërteta e thjeshtë se reforma në drejtësi, me thellësinë e shtrirjes së saj në dokumentin themelor të shtetit, Kushtetutën e Shqipërisë, e në ligjet bazë, ka prekur pikat më nevralgjike të sistemit politik, ende pa filluar të zbatohet në realitetin e jetës përditshme. PD-ja i ka të gjitha shanset të mos kthehet nga rruga e vetë shkatërimit të saj, po s'ka as edhe një shans të vetëm, as të bllokoj zgjedhjet, as të bllokoj vettingun, as të bllokoj rrugën evropiane të Shqipërisë pas 18 qershorit. Kjo është në esencë përmbajtja e letrës komisionerit Han dhe parlamenti i ri, pa PD-n, me njëherë pas formimit qeverisë së re, do të zhbllokoj vettingun në votimin e ti të parë të legislaturës së ardhshme. Ja pra pse është me rëndësi madhore për Shqipërinë dhe për çdo njeri e familje të zakonshme të këtij vendi, pa dallim bindjesh politike e përkatësisht partijake, që 18 qershori të kthehet në ditën e agimit të drejtësisë re. Drejtësia re nuk do të jetë vetëm fundi i pazarit gjithzgjallë në gjykatë e Shqipërisë, po dhe shtysa më e fuqishme që do të ketë ekonomia, investimet, punësimi dhe mirëqenia në vitet që vijnë. Cikli raskapitës i një lufte politike ku parimet përdoren për të maskuar qëllimet dhe interesat e një elite të korruptuar provinciale, e cila prej kaq shumë vitesh e pengon lulëzimin e këtij vendi, do të mbyllet në 18 qershor. Shqipëria që kemi do të hyjë në një cikël të ri politik, ekonomik e social. Dhe shqiptarët do të hapen shtigje e rrugë të reja për të bërë ekonomi, për të krijuar mirëqenie e për të jetuar në një shtet dinjitos këtu në adheun e tyre. Vetë politika do të ndryshojë, do të adaptohet me kushtet e reja të ciklit të ri. Do të marrë një trajt dhe përmbajtje të re, duke folur besoj më pak për vete dhe më shumë për njerëzit, duke bërë më pak zhurmë me sherr kacafytës brenda vetes dhe më shumë punë e të mira për Shqipërinë që duam. Nëse Shqipëria që kemi sot është më e mirë se Shqipëria që kishim 3 vjet e gjysmë më parë, nuk rrezikohet më nga mbytja prej borxheve e nga kolapsi energjetik, nuk lëngon më në kthetrat e rrumpallës pa shtet, ku të urtët paguanin drita e taksa dhe të fortët u hidhnin detyrimet e tyre në kurriz të urtëve, nuk përpolitet më në qertullin e një ekonomie që rritej me zero presi diçka në vit, nuk sfilitet më rrugve pa policie, pa një minimum rregullash të respektuar nga të gjithë, Shqipëria që duam do të jetë krejt ndryshe nga Shqipëria që kemi sot. Sepse Shqipëria që sot kemi nuk është pikëmbëritja jonë, por është vetëm baza e rrugës tonë të re për të bërë shtet, punë, mirëqenie. Kjo fusha zgjedhore është pra e pazakonshme.
zhvillohet mes atyre që duan zgjedhje, dhe atyre që s'duan zgjedhje. Mes atyre që duan shtet, drejtësi, mundësi për gjithë njësoj, dhe atyre që duan rëmuj për njëtat interesa, vetjake, familjare e klanore, që e dërmuan Shqipërinë një çerek shekulli pa shtet, pa drejtësi, pa mundësi të barabarta për të gjithë njësoj. Mes atyre që duan këtë vend si gjithë Europa, për familjet e socialistëve e demokratëve, pa asnjë dallim, dhe atyre që janë gati të arrinë ndajnë edhe njëherë këtë vend nga Europa, për të ndaluar Shqipërinë të bëhet shteti ku drejtësia as nuk blihet, as nuk shitet, po jepet kujtdo, siç i takon. Megjithatë, kjo është një fushatë e jashtëzakonshme, një rast unikal, historik, për të kputur përgjithnjë litarin e tranzicionit në këmbët e Shqipërisë, për të ndarë përfundimisht rrugën e të ardhmes së Shqipërisë nga rruga e shkuarës së këtij vendi, që i ka të gjitha pasuritë e mundësitë për t'i dhënë popullit dritën e merituar. Për të shkputur një herë mirë interesat e kombit tonë dhe shqiptarit zakonshëm nga preheri i interesave të ngushta të elitave të korruptuara të këtij vendi. Prandaj kjo fushat është në thelb një fushat vendimtare në historinë tonë, ku jo të gjithë zgjedhësit kanë partinë e tyre ngarë, po ku luajn interesat e mëdha të Shqipërisë dhe interesi i çdo shqiptari e familjes së zakonshme, pavarësisht partive. Prandaj këtë fushat çdo zgjedhës duhet përfshihet me vëmendje për të dëgjuar e për të kuptuar deri në fund rëndësinë strategjike të zgjedhjeve të 18 qershorit dhe të gjithë duhet marrin pjesë në zgjedhje. Jo për të përcaktuar thjesht qeverinë e 4 viteve që vijnë, po për të vulosur fatin e europian të Shqipërisë që duam, për fëmijët e këtij kombi, pa asnjë dallim. Të Shqipërisë me shtet, ku secili ndjehet zot në vendin e tij me punë, për secilin që do një mundësi për të punuar e fituar sipas punës, me mirëqenie, për të gjithë dhe jo vetëm gjithmonë për disa e për të njëjtët. Prandaj edhe çdo demokrat i zakonshëm, çdo qytetar që mund të ketë 101 arsye për të mos e votuar këtë qeveri, duhet votoj me dashurinë për këtë vend, me vedin e plot kombëtare që Shqipëria të mos ndahet më kurrë nga Europa nga ardhmja. Letra e komisionerit Han nuk është një apel për të votuar në një parti, po për të shkuar në zgjedhje dhe votuar për Shqipërinë Europiane. Pra dhe unë tonë, që s'munda marrë më pengë e as ta kthej më mbrapa, askush. Por dhe më shumë se sa letra e Komisionerit Europian, është flamuri Kuqezi, i Skënderbeu dhe Ismail Qemali, i rindësve, dëshmorve, e patriotet të ti vëndi, të njohur për luftrat e tyre, apo të panjohur që u bie bretku në emigracion, dhe mëndja u ri tek Shqipëria. Flamuri që duhet nga bashkojt gjithve, në rrugën e 18 qershori. Ky është momenti për ta ngritur atë flamur më lart, për ta çuar atë flamur në oborrin e shtëpisë së Evropës Bashkuar, për ta bërë atë flamur simbolin e angazhimit politik e qytetar, duke ulur shtizat e flamurëve partiak që mjaft boll ja kemi drejtuar njëri tjetrit dhe duke i nxjerr më shumë se njëherë syt Shqipërisë sonë përbashkët, kemi lënë pas flamurin ton përbashkët. Ky është momenti për të qenë shqiptar, për ta dashur Shqipërinë më shumë se çdo parti dhe për të provuar vetes e botës se ne jo. Nuk jemi armiqtë vetë vetes siç ka ndodhur shpesh në shkuar, por jemi bardhësit e vetdijes më të lartë kombëtare për rolin që na takon sot në historinë e re europiane të Shqipërisë. Ky është momenti për të bërë atë që do të kishim bërë në vendin tonë. Gjithë ata që e ëndërruan Shqipërinë zonjë, që luftuan për Shqipërinë që të gjithë duam, që dhanë jetën për ta bërë Shqipërinë siç të gjithë ne e duam. Le ta bëjmë pra atë që duhet në këtë moment, dhe le ta bëjmë të gjithë së bashku.